Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelët me titullin Taksa e pronës, çmimet e apartamenteve në të 32 zonat e Tiranës, nga apartamentet e shtëpite legalizuara dhe garazhet, sa do paguajmë me taksën e re, shembujt me çmimet fiskale në 32 zonat e Tiranës. Gjykata e lartë turke miraton ekstradimin në Shqipëri. Izet Agjia, të rihapet vrasja e Hajdarit. Izet Agjia i dënuar me 25 vjet burg për vrasjen e Azem Hajdarit, si u refuzua ekstradimi në 2006. Një opinion nga Prezoga mban titullin Integrimi, dy goditje në zemër të pritjes, por që japin shpresë. Nga Lavdrim Lita, pse Vllahutini kërkon qeverisë të bashkëpunojë me opozitën. Përplasje në grupin për reformimin e akademisë, fuga, farsë dhe fasad. Akademiku kritik, standardi dyfisht me politikën dhe sigurimin. Rama, tepsia për skrap, dhëm për dhëm me parazitët në zyra. Bregasi, biznesi mbështet reformën. Prapaskenat, Duka thyen Finon, i pesti mandat në kryet Federatës Shqiptare të Futbolit. Prokuroria, Marku kërkon rihapje dosjesh. Vllahutin, duam progres në hetimin e Tahirit. Një dosje nga Indro Montanelli dhe Mario Cervi, sjell titulli në faqen e parë, si dështoi Mussolini në luftën italo-greke dhe të vrarët në Shqipëri, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, Halipaj, java e fundit e Eltonit para vrasjes, ekzekutimi Devi Kasmit, flet babai të riut që u akuzua si bashkëpunëtor. Ditën që kanë arrestuar Timbir ka qenë me letrat e spitalit të SIM-s në xhep dhe me 700 lekë të vjetra. Jemi të varfër, nuk e ndihmoj dot. Një intervistë ekskluzive në brendësi të gazetës shqiptare. Subvencionet për bujqësinë, si do të ndahet fondi 35 milion lekë. Zhvillimi zonave rurale, ja si mund të përfitoni, nga 60.000 lekë për hektar për ullishtet deri në 20 milion për përpunimin e ullirit. Pikat e grumbullimit i paguajnë fermerit 50% të vlerës së fidanit. 13.000 policë në test psikologjik për drogë dhe alkol. Zbardhet projekt ligji, kategori degradat që do të nështrohen kontrollit. Zëvendës ministri i Brendshëm, veting për punonjësit e policisë dhe gardës. Nga Volker Wagner nga Deutsche Welle ribotohet artikulli Bashkimi Evropian do të bëhet vërtet ballkanike tani. Nga Jorgji Kote, opinioni ditës me titull Jo më me këto 10 argumente. Debatet për zgjerim, Fleckenstein, këtë vit hapen negociatat, për Tahirin vendos gjykata, çështja çame jo produktive. Pas 12 vitesh, Izet Agjia, i shtruproja i Sali Berishës do të ekstradohet në Shqipëri, turqit e miratojnë. Lufta italo-greke, Pascal Milo, histeria fashiste nxori shqiptarët në luftë kundër Greqisë, shkuan edhe me pagesë. Zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit, Duka fiton mandatin e pestë dhe përlotet. Fino, i pavlefshëm, do e çojë në kasë. Kasë është gjykata e arbitrazhit sportiv me qendër në Lozanë të Zvicrës. Mjeku popullor Ylli Merja, si të luftojmë obezitetin me çaj jeshil dhe limon. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli, Rama nis fshesën në administratë, shkarkimet. Kryeministri paralajmëron largimin e të punësuarve edhe nga radhët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sulmi ndaj parazitëve dhe grabitqarëve që kanë mbajtur një post në administratë për rishfet. Qeveria miraton projekt ligjin për vettingun në policinë e shtetit, si do të kontrollohen 13.000 efektivë. Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka fiton mandatin e 5 me 38 vota. Votimi i Asamblesë Zgjedhore të Federatës Shqiptare të Futbollit rikonfirmon presidentin e federatës. UEFA njeh zgjedhjet. Gjiro Kastër i denoncuari për përndjekje nga gruaja aratiset nga gjykata. Hetimet, biznesmeni i Burgosë në Greqi kërkoi kokën e Kasmit. Financimi i fermerëve, kush mund të përfitojë? Qeveria vendosi dje kriteret për financimet nga fondi programit për bujqësinë dhe zhvillimin rural për 2018-ën. Seansa, krimet e rënda lënë në burg dashamirë Xhikën dhe dy ish zyrtarët e tjerë.
Qeveria miratoi ndërtimin e hidrocentraleve në Osum, zbulohen shkresat. Ministria e Mjedisit dhe Turizmit kërkon verifikimin e lejes mjedisore, si u injoruan shkresat e vitit të shkuar. Ekstradimi i Zeta Gjia do të përballet me Sali Berishën në gjyq. Një shkrim promocional sjell titullin "Ja si mund të bëheni profesionist në sektorin më fitimprurës", sipas David Allen. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo çelët me titullin "Miratohet ligji". Ja si do bëhet vettingu për 13.000 policë. Qeveria miratoi dje projekt ligjin për vettingun në policinë e shtetit, që do të përfshijë në proces 13.000 punonjës policie. Drejtuesit e lartë të policisë së shtetit do të vlerësohen nga një komision i jashtëm, ndërsa niveli mesëm dhe roli bazë, sipas zëvendës ministrit, vlerësohen nga ata që kalojnë me sukses procesin e vettingut. Ekstradimi në Shqipëri, i Zeta Gjia, vendimi me përkujtesjen e qeverisë. Ishtruproja ish kryeministit Sali Berisha i Zeta Gjia do të ekstradohet nga Turqia drejt Shqipërisë. Një vendim të tillë ka marrë gjykata e lartë në Turqi. Lajmi është konfirmuar nga veta i Zeta Gjia. Ai është dënuar nga gjykata shqiptare me 25 vite burg, lidhur me vrasjen e ish deputetit demokrat Azem Ajdari. Elbasan, plagoset miku i Fisit Çapja. Policia përgjigjet me një aksion. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Fitoi futbolli, është diçitura e karikaturës së radhës. Editoriali i ditës është shkruar nga Ervis Iliaza, i mban titullin "Futbolli shpëtoi nga politika, por jo nga problemet". Luftë euros, zbardhet paketa e Bankës së Shqipërisë kundër valutës. Ulja e përdorimit të euros në ekonomi e rekomanduar edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, jo vetëm që pritet të nxitë ekonominë, por edhe të forcojë qëndrueshmërinë financiare të vendit. Intervista Vllahutin, presim nga Shqipëria një gjyqësor funksional, ku sundon ligji dhe jo paraja. Hapja e negociatave ankoron Shqipërinë në rrugën e pakthyeshme të reformave sistematike. Në një intervistë për Deutsche Welle, ambasadorja Romana Vllahutin flet për arritjet dhe kushtet e procesit. Nga Paul Richards bëtohet komenti "Mos u bëj kur lajmi, arti i të qenit një spin doktor". Nga Zia Vukaj, opinioni "Tradita në arsim dhe e sotmja perpetuum mobile". Bëtohet në Angli hapësira negative e Luljeta Leshanakut. Në përgjithësi gazetës Mapo sot është suplementi Mapo Sport. Duka rikonfirmohet në kryet Federatës Shqiptare të Futbollit. Do bashkoj familje në futbollit. Fino nuk dorëzohet. Kishte paregullësi. Do ankohem në kas, në gjykatën arbitrajit sportiv. Zëvëndës presidenti UEFA-s, proces transparent, urime fituesit. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Koha Jon, fitoria e futbollit mbi tepsi politikën. Dje, kryeministri Rilindas mori leksionin politik, leksion të cilin nuk ja ka dhënë dot këto muaj as opozite e Partisë Demokratike dhe as e Lëvizje Socialiste për Integrim. Futbolli i tha mjaft tepsi politikës. Armando Duka mposhtë bashkim finën e Partisë Socialiste. Fitore e thellë, 9-0 ndaj grupit Rama. Kryeministri Rama prezanton reformën në administratë. Ish ministra Klajda Gjosha, ende nuk e dim nëse hape negociatat. Vetingun në polici, zëvëndës ministri Hodej, do verifikohen 13.000 punonjës. Deputeti Partisë Demokratike Klevis Baliu, Vllahutini si kantier dizinformacioni. Integrimi, kushtet e Shqipërisë për në bashkimin Europian, shteti ligjor dhe korupcioni. Takimi kryemadhi Vllahutin, shpresojmë që brenda qershorit të hape negociatat, janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt "Komisioni Europian nuk ka besim të informacionet e Vllahutin". Shqipëria ka aq shumë probleme sa nuk mund të kalojnë lehtë nga Komisioni Europian. Erisa Zyka zbulon zhvillimet në Bruksel lidhur me vendin tonë. Rolin e ambasadores në Tiranë, heshtja për drogën dhe pse ekspertët do zbresin në teren. Kryeministri Rama, reforma anti-tepsi, më pak dokumente për qytetarët, liberalizim të licencave dhe ndëshkim të korruptuarve. Intervista Mirela Karabina, arsimimi fëmijëve shqiptar dhe Ministri Arsimit për pushtetarët, të ndaloj marrëzia që po shkatron shkollën.
Sqaron Fadil Kepi, pensioni suplementar për punojësit e komunave, nën tokës dhe mosha e daljes në pension për shoferët. Donte të shkonte në Shqipërinë e Enver Hoxhës. Ruben Avgjiu, historia studentit spanjol që rëmbeu avionin e udhëtarëve në 1970-ën për të ardhur në Tiranë. Pse u cilësua pirati paraajror në historinë e Spanjës dhe përfundimi tragjik. Një opinion nga Ilir Kadia mban titullin Faji i gruas. Nga Luftulla Peza, familjet e lavdishme të dëshmorëve të Adheut. Fletish presidenti Alfred Moisiu, situata e rëndë politike, zgjedhja e kryeprokurores, çështja Çame dhe marrëveshja për detin, gjyqtarë të inkriminuar që u rehabilituan dhe u ngritën në karrierë pa u ndëshkuar. Spastrimi i policisë, masat për kontrollin e figurës dhe pasurisë për 13.000 policë. Deklarimi i pasurisë, lidhja me krimin, largimi, shkollimi dhe kualifikimi. Armando Duka, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit. Mbyllet kuvendi i futbollit shqiptar. Duka zgjidhet për herë të 5 në krye të saj me 38 vota. Nëntë antarët e komitetit ekzekutiv, Alibeja dhe Spahiu, blerjet e Merkatos. Kreu i UEFA-s, zgjedhje e pakontestuar. Intervista Ketlin Pjalmi, një mashkull pa burrëri më mirë të vesh një fustan. Diplomacia dhe familja, ëndra e së ardhmes. Mozaik dhe aktualitet. Si të aplikoni për punësim në Gjermani për vitin 2018, gjatë kohës që ndiqni studimet, mosha dhe adresat. Hysku Borobojka, në mos i marrshi dorë shpërblimet nga shkurti dhe marsi, prisni tutje nga 1 prilli. Ç'është leucemia, llojet, shenjat dhe diagnostikimi i saj, lupusi dhe ushqimi që qetëson stomakun, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qelet me titullin Ekstradohet i Zeta Gjia. Vendimi gjykatës e lartë turke, ishtë truproja i Sali Berishës do të cilët në Shqipëri. Jashfar thëmbrëm pas vendimit veti Zeta Gjia. Pas 12 vitesh, drejtësia turke vendosë të cilë në Shqipëri njeriu më të afër të Sali Berishës në vitet 1992-1997. A ka lidhja ardhja ti me reformën në drejtësi? Intervista dhe detajet të tjera mund t'i lexoni në brëndësi të gazetës Dita. Pse e shqetëson Sali Berishën analogjia mes Tahirit dhe Shkëlzenit? Çfarë pritet të ndodhë në gjyqin e djalit të Saliut dhe një paralele me rastin Tahiri? Çfarë fshihet pas sulmeve histerike ndaj gazetarve? Nga Arben Duka vin vargjet dhe qiej të përmbysen, drejtësia do të bëhet. Gara, Federata Shqiptare e Futbollit, Duka fiton mandatin e 5, Fino konteston. Reforma, drafti, vetingu në polici, si do të verifikohen 13.000 uniforma blu. Nga Mojkom Zeqa, bëtojt artikulli takimi paruar me Thor Heyerdahlin. In memoriam, një humbje për katedrën e gjuhës Shqipe në Rusi. Vendimi i qeveris, shpërblimet ditore për punojnësit, kriteret e logaritje së pagës në natyrë, kushtet, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Turqia vendosë ekstradimin e Zeta Gjis në Shqipëri. Ishtë truproja i Berishës gati të hapë kutin e Pandorës për vrasjen e Azem Ajdarit. Afera e qesë drejtë zbardhjes. Juristi operatori shpërndarës energjisë elektrike nxjerr provat kundër djalit të Berishës. Ja lista e dëshmitarve që mund të fundosin ish kryeministrin. Qeveria miraton vetingu në polici. Ja si do zbrazen xhepat e efektivëve dhe do zbulojnë lidhjet me krimin. Verifikime nga udhëtimet dhe pronat të faturat e dritave. Goditët grupi kriminal në Elbasan, sekuestrojnë armë, drogë dhe mina, në prangë 8 persona. Marku paralajmëron hetim për të gjithë zyrtarët që shpëtojë Lalla, do rihapim çështjet e pezulluara, ndëshkim për prokurorët që kanë shkelur ligjin. Rama, mesazh lëvizje socialiste për integrim, parazitët nuk kanë më vend në administratë, abuzuesit para drejtësisë, luftë korrupsionit në nivele të larta. Përfundojnë diskutimet për integrimin e Ballkanit. Fleckenstein, Shqipëria e meriton hapjen e negociatave. Muslim Pashaj, pushtetarët që i shitën detin Greqisë nuk po e bëjnë gjumin rehat. Negociatorët e ndenë administrat. Hidrocentralet në kanionin e Osumit, ngrihet grup pune për vlerësimin e situatës. Gjiknuri përplaset me Klosin. Një koment nga Fatos Qoqoli mban titullin Mushka Armo, Shteti dhe Kontrolli Lartë i Shtetit. Nga Hikmet Zane, Britanikët, Shtabi Mesdheut, Napoleon Zerva dhe masakrat në Çamëri.
nga Bardyl Beko, le të bëjnë sa të duan arestime, po kur nga partia ime. Biseda Hoxha Hrushov, diktatori shqiptar, i shqetësuar për marrëdhëniet me Jugosllavinë. Kreu i Bashkimit Republikave Socialiste Sovjetike, kritika për linjën marksiste-leniniste, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sill titujt Skandali, pastre hidrocentrale vendosur qëndrojnë deputet dhe ish ministra. Qeveri drejt tërheqjes. Skandali Qez, Romeo Karaj zbulon emailin që fundos Shkëlzen Berishën. Njerëzit nuk kanë barë, ja provat që si mohon dot. Berisha shpërthen dhe i gazetarve, Sokol Balla mori 200.000 euro nga Tahiri, ndërsa Artan Hoxha paguhet nga tre banda dhe ka vrarë një dëshmitar. Artan Hoxha, më çove mesazh të koduar. Vendimi që mund të trondisë politikën shqiptare dhe familjen Berisha. Turqia ekstradon 20 agjin, ish bodyguardi, gati të dëshmoj kundër Berishës. Spanjolli që rëmbeu avionin të shkonte në Shqipërinë e Enver Hoxhës. Zbulohet raporti sekret për përgjimet që u bëj grave bulgare në Tiranë. Nga Merobaze botohet artikulli Shpërthimi i kontroluar i Sali Berishës. Nga Bledi Lumani, duka i krimit si simbol i opozitës së pastër, dhe në të tjerët që tani na ka ngelur vetëm refreni arbitër, arbitër të pika pika. Myslim Pashaj, Barketa, shkëmbi i parëndësishëm, midis dy vendeve në kanalin e Korfuzit, si e përshudnoj pakti detarë. Nga Astrid Patozi, botohet artikulli, pse nuk duhet të çuditet bashkim fina. Antena brenda familjes, komendet e para për zgjedhjen e dukës në krye të federatës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, Rama kthen shtetin në tepsi. Në plenumin e djeshëm për administratën, kryeministri Rama e tregoi veten të dashuruar jashtë mase mbas tepsisë së tij. Nuk kishte asnjë pakënaqësi ndaj keqeverisjes së tij, korrupsionit të administratës që drejton, konçensioneve të pafundme, por vetëm dashuri e verbër me tepsinë e tij të ndryshkur të pushtetit. Nënvizon në faqen e parë gazeta 55. Rama zi për Aranit Çelën, frymëzuesi socialist i reformës në drejtësi resht porosinë e tij. Nga Sali Berisha, botohet artikulli Semir Trafiku, vodhi mbrëm debatin. Tirana përfundoset nga kullat e reja. Kreu i Partisë Republikane me diu në forumin geopolitik për Europën juglindore në Washington. Takime me kongresmen dhe senator të rëndësishëm. Paloka, ja metoda tipike nga mafia me kostum qeveritar në zgjedhjen e kreut Federatës Shqiptare të Futbolit. Forum, nga Andibetja, vjen artikulli tre akte që e dënojnë Shqipërinë me vdekje. Nga Kastrioti Islami, ja përse duhet hapen sa më shpejt negociatat me Bashkimin Evropian. Nga Ylli Manjani, reforma në drejtësi dhe pse duhet vëmë ca pika mbi i. Nga Volker Wagener, Bashkimi Evropian do të bëhet vërtet ballkanik tani. Një dosje nga Kastrioti Dervishi sjell godina historike kryeministrisë në vitet 1931-1945, pas një shenjë dhe kujtim mbi krye. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Ballkan, pronat, formule e kompensimit për 26.000 vendimet, si do veprohet me kërkesat e patrajtuara, si zgjidhen rastet e mbivendosjeve, procedura që duhet ndjekin familjet që janë njohur me vlerën e kompensimit. Fondi Monetar Ndërkombëtar, ekonomia e zezë, rritje e taksave ka shtuar informalitetin. Tatimet publikojnë listën me mbi 112.000 biznese pasive. Kontrolli i lartë i shtetit, institucionet shtetërore, 825 milion euro abuzime, kryeson qera dhënja. Pronësia industriale, shtrenjtohen tarifat për patentat e shpikjeve dhe markave, gati vendimi. Ministri Ametaj, gratë shtatzënë dhe invalidët, dokumentat online. Mbi 13.000 emigrant në Shqipëri, ja cilët kryesojnë. Operacion antitepsi, fillon fshesa në administratë. Reforma në drejtësi, strategji për edukimin ligjor dhe rritje në aksesit të publikut. Miratohet vetingu, 13.000 efektive të policisë do të verifikohet pasuria. Një opinion nga Spartak Ngjela mban titullin Tragjedia e korrupsionit shqiptar ka filluar. Nga Mitat Avari, partia që derd lot krokodili. Nga Ilir Seci, sa ja kam sherrin Shqipnis. Klubi Ballkanit nga Pëllum Kulla vjen pjesa e dytë e artikullit Sovranët nuk u presin kokat gazetarëve.
nga flamur tartari, si u zhduk në masakrën e 4 shkurtit në Tiran, mjeku i shquar Stefan Pano, bashkëpunëtori Alim Xhelos, që luftoi kundër aneksimit të Imarës. Sanremo 2018, Ermal Meta dhe Fabrizio Moro akuzohen për plagjatur. Këshilla mjekësore, studim i ri, si luftohet artriti pa ilaçe, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, Duka fiton garën. Futbolli shtrin në tapet arrogancën e pushtetit. Fino dhe Partia Socialiste humbasin rëndshëm. Armando Duka rizgjidhet presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit me 38 vota. Fino akuza, procesi i paligjshëm. Paloka, njësoj si në zgjedhje, krimi kërcënoi delegatët, në lojë ishte mafia me kostum qeveritar. Alarmi në Shqipëri, lop me tuberkuloz, rrezik mishi, ish ministri, vjen nga lëvizje pa kontroluar e kafshve. Arestohen 8 persona, goditet grupi fuqishëm kriminal në Elbasan, kapen drog, armë dhe mina. Një analizë mban titullin ku na çuan pseudo-reformat e konçensioneve. Denoncimi gazetares, Bashkimi Evropian nuk ishte informacion për drogën, nuk ka besim të raportimet e delegacionit në Tiranë. Rama për administratën, Vasili kryeministrit, ke lajthitur mendjen e ke vetëm tek shtetëtepsia private. Përpuset, Partia Demokratike të përjashtohen nga tarifa, fermerët që plotësojnë nevojat familjare dhe bujqësore. Strategjia e re, eurodeputetët skeptik, korrupsioni dhe krimi problem. McAllister, përmbushni kushtet. Në Gjirokastër, i burgosur e ratiset nga tualeti gjykatës, fshihet brenda në pus, kapet pas 2 orësh. Situata e përkeqësuar, Shqipëria në epidemi gripale, ekspertët, numri të prekurve arrin 19.500 persona, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi, qelet me titullin Strategjia e zgjerimit për Ballkanin. Monika Kryemadhi, integrimi në Bashkimin Evropian u takon shqiptarve, presim hapjen e negociatave. Kryetare së Lëvizjes Socialiste për Integrim i dorëzohet dokumenti strategjik i Komisionit Evropian nga ambasadorja e Bashkimit Evropian. Intervista, nën kryetare Lëvizjes Socialiste për Integrim Klajda Gjosha, nëse procesi përdore si triumf personal, integrimi është rrugëtimi humbur për Shqipërinë. Kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, kryeministri i degraduar nuk njeh ligjin, por vetëm shtetëtepsinë. Intervista, deputeti Lëvizjes Socialiste për Integrim Edmond Panariti, fshati ka nevojë për mbështetje, qeveria po i falimenton fermerët me taksa. Raporti policisë greke, në vitin 2017 kanë hyrë 7 tonë drogë më shumë nga Shqipëria, sërish rritje të prodhimit. Thellohet skandali, ka mos përputhje dhe paregullësi ligjore të vendodhjet e hidrocentraleve në kanionet e Osumit. Mes dhimbjes dhe lotësh përcillet për në banesën e fundit Luziana Abazi, të pranishëm qindra qytetarë, të afërm, kolegë dhe politikanë. Një koment nga Volker Wagener mban titullin Bashkimi Evropian do të bëhet vërtet ballkanik tani, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, 20 vite president, Duka thyen edhe Finon. Fiton mandatin e 5 në Kryet Federatës Shqiptare të Futbollit me 14 vota diferencë. Do bind edhe ata që nuk më besuan. Fino, zgjedhje ilegale, me Federatën Shqiptare të Futbollit shihemi në gjyq. Debate dhe batuta, ja maratona Duka Fino. Komiteti Ekzekutiv si fotokopje, risi deputeti Ali Beaj. Një analizë mban titullin Kalkulime të gabuara dhe gafa, ja pse Federata Shqiptare e Futbollit nuk ndryshoi. Alves provokon Skënderbeu, një mundim 1-0. Flamurtari, sulmuesi beson te fitoria në Korç, shënoi unë dhe marrim 3 pikë. Shkodranët, Vllaznia, Bashkia reagon për rrogat. Milanisti, Kutrone, Ajeti mbrojtësi më i ashpër në Itali. Juventus, Chiellini, unë më i shëmtuari i futbollit. Mercato, Pankinat, Luis Enrique te Chelsea, Conte te Interi. Sulmuesi Ronaldo, ndiej që kam nisur të plakem, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lëzuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes.
Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të thojë Regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, deri kthehemi pastaj sërish së bashku në studio.